Mirëmbrëma, jemi në Ekozon. Në emisionin e sotëm do të flasim për një treg që po qarkullon miliona euro dhe në vendin tonë, po flasim për tregun virtual dhe konkretisht për botën digitale. Si shqiptarët po përfitojnë dhe po gjenerojnë miliona euro nëpërmjet rrjeteve sociale dhe platformave online siç janë Booking, Airbnb, Facebook, Instagram apo TikTok. Si teknologjia po zëvendëson disa nga profesionet fizike dhe si pritet jetë e ardhmja në këtë drejtim. Nga ana tjetër, Ministria e Financave dhe Qeveria ka njoftuar se do të taksoj të gjitha ta shqiptarë të cilët gjenerojnë të ardhura nga puna online. Por sa e mundur është kjo në një ekonomi si e jona, ku rreth 30-35% mbetet jetë informalitetin në vënd. Për formalizimin e tregut virtual do të flasim në emisionin e sotëm. A është formalizimi këti tregu një sfidë më vete për administratën ton fiskale apo një misioni pa mundur? Për këtë do të flasim sot në emision. Ndaj në ndishtni. Bota digitale ofron hapësira pa fund për çdo person apo individ që kërkojnë të bëjë biznes online. Po flasim për realitetin e ri në fakt ekonomik në hapësirën digitale. Si po qarkullojnë milionat në këtë treg? Fillimisht ne do të shohim disa prej rrjeteve sociale dhe platformave ku mund të gjenerohen para pra online. Dhe po flasim konkretisht për TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Google, Booking apo Airbnb. Këto janë vetëm disa prej platformave, pra siç e thash, ku individë ndryshëm hapin një llogari në secilën prej këtyre platformave dhe në varësi të ndjekësve mundësia është për të patur sa më shumë sukses, pra në varësi të numrit të ndjekësve. Por si gjenerohen parat në këto platforma? Zakonisht pra shfrytëzohet vizibiliteti i klikimeve apo i ndjekësve në këto rrjete sociale në mënyrë pra që reklama të shikohet nga masa. Por cila është rruga që ndiqet? Në fakt rrugët mund të jenë të shumta, por ne kemi zgjedhur t'ju sjellim vetëm dy prej skemave standarde. Flasim për skemën 1. Kemi një individ i cili ka hapur një llogari në platformën YouTube, në varësi të postimeve që bën në këtë platformë, të videove që hedh dhe klikimeve që gjeneron kjo video, ato klikime le të themi konvertohen në të ardhura nga vetë platforma, pra monetizohen. Dhe më pas, platforma nëpërmjet një llogarie bankare që ka hapur individi, kalojnë transfertat për shumën për cilën ai ka arritur të gjeneroj. Por kemi dhe një skem të dytë që lidhet me të ardhurat që gjenerohen nga rrjetet sociale. Kemi një individ i cili ka hapur një llogari në akauntin e Instagramit, në të cilin publikon foto ose video, nga këto foto dhe video gjeneron ndjekës, ndjekësit përkthehen në më shumë influencë të këtij individi pra në këtë llogari dhe influenca përkthehet në marketing. Por si? Bizneset kontaktojnë individin në fjalë dhe në varësi të influencit që ai ka në akauntin e tij në Instagram, bizneset bëjnë marrëveshje për të reklamuar produkte apo shërbime të tyre të caktuara. Por a duhet të vihet në shina një treg i tillë që po qarkullon miliona euro edhe në vendin ton? Ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Në janërin e këti viti, hynë në fuqin ndryshimet në ligjin e tatimit për të ardhurat, në të cilin specifikohet edhe taksimi i individëve që gjenerojnë të ardhura për mes platformave online dhe rrjeteve sociale, si Instagram, Facebook, TikTok, YouTube e të tjerë. Por edhe pse ligji ka hyrë në fuqi, mbetet ende e paqartë se cili do të jetë mekanizmi që do të përdoret nga qeveria për të arritur të mbledhë detyrimin tatimor prej këtyre individëve që operojnë në tregun online. Flasim për një treg i cili vitet e fundit po qarkullon miliona euro, por që mbetet ende i pa formalizuar. Madje formalizimi i tij për tregun shqiptar duket një mision i pamundur. Cilat janë sfidat e formalizimit të këtij tregu dhe a kanë institucionet shqiptare kapacitetet e nevojshme për ta kontrolluar dhe monitoruar atë? Mes të dhënave të pamjaftueshme dhe sfidave të tregu digital, ajo që mund të thuhet me siguri është se po shkojmë drejt krijimit të një tregu të ri ekonomik, i cili po shkon drejt zëvendësimit të disa profesioneve. Jemi në studio dhe në këtë pjesë të parë të emisionit do të flasim pikërisht për tregun e ri ekonomik që ofron bota digjitale dhe i ftuari im është zoti Erjon Ako, ekspert teknologjie. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Ekozon. Zoti Ako, siç e thash, kemi një treg të ri, nëse mund ta quaj kështu, se u bë këto vitet e fundit që ka marrë një zhvillim të vrullshëm dhe të pandalshëm. A mund të themi dot ne, zotin Ako, çfarë madhësie ka ky treg në vendin tonë, edhe pse e di që është nuk ka të dhëna konkrete? Të dhëna konkretisht nuk janë të matura, ka një tendencë, ka një stati për të bërë një matje, po duhet të theksuar që ka shumë informalitet.
Në pjesa kryesore e tregut është që ka informalitet. Pika e dytë është një njësimat se tregut u vure në pandemi, shkoj rreth 67%, mbase në fund së 2020 ishte 80% e marketit zotrohe nga tregu online, kur ne ishim të mbyllur. Problemi kryesor është që ky treg në pjesën më të madhe të tij nuk u formalizua, nuk u kthye në dyqane organike online, por vazhdoi të përdorej si një treg siç e thatë ju me ndjekës të shumë që blejnë produktin e afishuar në treg. Ndërkohë që ai marketplace, kështu quhet, marketplace, që është i ndërfaqur atje, jo gjithmonë është i faturuar me një NIPS, edhe me pagesën formale të taksave që kryen dyqani fizik që do jetë në locationin ku ne duam të blejmë produktit. Kjo ka bërë që ky market, okay, tjetë sot pjesë e botës digitale, nuk është, po themi, një problem shumë i madh në ekonomi, po është problem, vazhdon të jetë problem. Unë mendoj që një pjesë e madhe moshës së re, se do diferencojmë çike edhe moshën, deri është 18-25, 25-34, 34 e lartë. Kjo është edhe diferenca që ka vetë Instagrami. Mosha deri 25 e ka shumë të përdorur Instagram, Facebookun, sidomos Instagramin. Dhe blerjet kryesore të tyre vinë me ato motorat e vegjël që jemi mësuar të shikojmë poshtë shtëpia. Po, delivery, shpërndarje. Me cash on delivery. Dhe këta janë, sot që flasim ne, janë vrasit kryesore të dyqaneve në Tiranë. Sepse mund kënë magazina që i përdorin për shtëpi, ka madhra që ekspozohen nga Shtetet e Bashkuara, nga dyqanet e Kosovës, nga Maqedonia, që vinë direkt për 2-3 ditë. Të gjitha këto e lindin tek ajo që ju përmendën në kronikë, ka një sfidë shumë të fortë ta kontrollosh. Se që të merresh me dyqanet virtuale, duhet të kesh ushtri të vërtet mbrapa që ti ndjeki, ka disa operacione nga policia, por është e pamundur që ti të bllokosh gjithë ekonominë. Ajo që do donim ishte që vetë qeveria të merret ta formalizojë, ta kthej në tendencë formale këtë. A është e lehtë? Jo. Nuk është e lehtë sepse njerëzit duan të paguajnë taksa. Pjesa tjetër është kjo diskutimi influencers, që ju tha. Do flasim edhe për këto, po okay. Në gjykimin tuaj, po, sa e lehtë apo e pamundur duket për vendin ton misioni pamundur për të evidentuar këtë? Është vështirë. Është sfidë më vete. Është vështirë. Do të thonë drejtoria e tatimeve duhet të ketë skuadra, besoj departamente. Me ekspertë të mirëfill. Me ekspertë të mirëfill të fushë që të ndjeki tregun digital. Përveç atyre që kemi mësuar inspektorëve tatimor që shkojnë për dyqane dhe po, ajo është forma tradicionale. Ajo është tradicionale. Pjesa tjetër, ekonomia digjitale, do skuadra të mirëfillta digjitale me njerëz që vinë nga informatika ekonomike, nga informatika, nga një pjesë e policisë kibernetike e kështu me radhë, të cilët duan të krijojnë një si të mirë administrimit, po themi të taksave që të vijnë nga si nga një sitë vendore, unë besoj që edhe bashki duhet të jetë përgatitur çik më shumë tashti, sepse nuk duhet vetëm Tirana që do lozi këtë rol. Ne shikojmë mallra që vijnë nga çdo cep i Shqipërisë në çdo cep. Pjesë tjetër që duhet sinkronizuar është edhe posta. Se kemi edhe një hall tjetër që është edhe posta në këtë lojë. Ata kanë postat e tyre, por ka edhe shumë posta tjera private që kanë dalë si kërpudha. Po. Edhe që shërbejnë kësaj. Po ta formalizosh, është ai rregull i famshëm amerikan që përdor FBI, ndiq paratat e ti e gjen se ku. Po, po, kjo, del, kjo kërkon energji. Kjo do njerëz. Edhe ekspert. Do njerëz, do ekspert, do dhe shumë trace në treg. Po, që në gjykimin tim, gjatë këti viti 2024, edhe pse kemi atë ligjin e tatimit mbi të ardhurat, duket gati e pa mundur për të konkretizuar dhe për të ndjekur. Është akoma shpejt për të ndjekur të flowne e monetar. Me gjitha të zoti Nako. Tendenca ka, po. Ka tendenca, po. Akoma jemi të këfazë. Nuk vjetë në shina. Nuk ka gjasa. Do që ti ndalosh njerëzit, nuk i ndalon, po që këta njerëz të paguajnë dhe të marrin nga ideali kupon tatimor, këtu është gjithë loja, që ti të marrësh një nipt në cilin ka lëshuar faturë. Kupon tatimore të tatohen si shtaktohet rroga ime dhe çdo shqiptari. Pastaj është kjo pjesa tjetër që këta marrin atë reklamën që ju jeni, siç e kemi diskutuar, e marrin reklamën për reklamim të një produkti ose një gjë. Këtë shumicën e tyre këta e marrin kesh. E marrin kesh. Dhe kjo nuk ka gjasa që të kontrollohet dhe të monitorohet. Është... Megjithatë, zotin Ako, dhe si këngëtar të dasmave se. Po. Da... Po fix jo. Tash jesh si këngëtar të dasmave. Po, po. Jo vetëm në dasma, por edhe në këto lokale të natës. Po nëse bëhen në këngëtarët edhe nuk tatohen. Ato nuk e taton dot. Do më thënë diskutimi për të marrë një... Që për ta evidentuar, evidenton kolaj, po të duan
autoritetet. Merret dhe matet. Pa. Ti mund t'i matësh influencerat, mund të vësh Google Analytics edhe Trends, mund të shikosh analytics si ka Instagrami. Tani ka dalë edhe kjo matja e njerëzve të vërtet në Instagram dhe në Facebook. Po të kesh një bashkëpunim me Metën, me agjensin Meta, ti mundesh që në fund të një 6 mujori mund të evidentosh top userat kryesor të një vendi. Përdoruset kryesor që sillin dhe gjenerojnë targa. Po janë këto platforma Zotinako, le të themi, bashkëpunuese për të ofruar të dhëna për çdo lloj qeverie. Janë shumë bashkëpunuese. Ka vende që ua kanë bërë detyrim. Ka. Informacionin fiskal që ato duhet të nxjerrin se sa janë përdoruset që përfitojnë nga platformat. Diskutohet që më i parregullti në këtë strukturë ishte TikToku, por TikToku është bërë shumë transparent në tregimin se sa vlera gjenerojnë përdoruesit e kësaj platforme. Absolutisht që Facebook, Instagram, Meta, po, tani ka dhe partnerë në Shqipëri legjitim, cilës ti mund t'i kërkosh sa janë detyrimet që kanë përdoruesit e kësaj e këtij tregu në Shqipëri, ata mund të tregojnë emrat e tyre me ligj. Dhe tjetra është duhet patur parasysh ku depozitohen të ardhurat. Se kjo është një hall tjetër pas. A depozitohen në Shqipëri, a depozitohen në vendet e tjera, llogari bankare të tjera. Nëse ata depozitohen në Zvicër, problemi është madhor se në Zvicër si tregon llogarit e depozitimit. Në këto pra edhe gjurmimi i transfertës duket i vështirë për tu. Është njësoj sikur gjen offshore-et ku janë deklaruar gjërat e tjera, sepse shumica influencerave sot në botë nuk i deklarojnë në vendin origjinës. Këta i hedhin të dhënat të parat e tyre sidomos në Dubai, në Emiratet Bashkuara, në Kipro. Mund përmend këtu disa nga influencerët kryesorë në botë, Dam Blizerian, që është një nga njerëzit më të famshëm që jeton në Instagram. Të ardhurat e veta i kanë nga Venezuela deri në për të shpëtuar gjithë dyret e detyrimeve. Po këta janë njerëz që janë mësuar të rriten para sa fiskale. Po në vendin tonë Zotinako, flasim për këtë realitetin jonë duhet parë. Nuk mund të flas me emra, po këtu ka influencers, të cilët besoj deri tani nuk e di a janë në gjendje që të ose a kanë sisteme të mirë deklaruara të ardhurave. Por besoj që nëse ligji do jetë për të gjithë njësoj, se janë 30.000 profesione të lira. 30.000 njerëz që janë me profesione të lira. Ne po ndalemi vetëm tek ato platformave. Po. Nëse këta platformave do jenë njësoj si avokatët, teknikët e IT-s, juristët, mjekët, dentistët, të gjithë këto, atëherë edhe këta duhet paguajnë njësoj të ardhurat e tyre. Po, po. Nëse do deklarojnë ndonjë gjë vetë, se sistemi ynë tatimor. Tani kjo punë e sistemit tatimor, se po ndalemi një gjë që është shumë e rëndësishme, është që sistemi tatimor mund të organizojë një platformë e cila mund të mbledhë nga platformat sociale të gjithë të ardhurat e atyre që mund të thashë që ata kanë dyshime rreth. Sepse ti mund të mos nxjerrësh njerëz që fitojnë $200 në muaj. Por sot ne kemi punë remotely që diskutohet që fitojnë të ardhurat dhe për ata po bëhen një diskutim shumë i madh që tatohen. Nëse dikush fiton 3.000 ose 4.000 euro në ditë, kjo pastaj është një diskutim tjetër. Sepse nga reklamat pra mund të ketë një fash. Duhet të ketë një fash. Për mendimin tim duhet të ketë një fash. Mund të jetë kështu unike për të tjerë. Jo për të gjithë dhe dyta duhet shikohet atje ku abuzimi është shumë i madh. E kuptoj. Zotinako, kushdo mund të gjenerojë të ardhurë? A plotësohen disa kritere? Kushdo. A ka ndonjë filtr? Kushdo. Sot teknologjia është e hapur. Çfarë duhet të plotësosh? E para duhet fillosh që të punosh për të mësuar rrjetet sociale. Që ti mësosh rrjetet sociale do duhet të krijosh si shtatë account, po do duhet të investosh te kontenti. Krijimi i kontentit tuaj, përmbajtjes tuaj duhet të jetë shumë i rëndësishëm që ta ndjekin. E dyta, video duhet të jetë sa më tërheqëse. E treta, nuk duhet të jenë se ka disa teknika sot në këtë marketingun e famshëm digital, se si mund të jesh tërheqës. E para duhet të investosh në rrjetet sociale që dukesh sa më shumë, ajo që quhet sponsorizim. Pra njerëzit të ndjekin kur të shikojnë më shumë, po ti ama paguan që të dalësh në faqen e parë. E dyta, kontenti jot përmbajtja duhet të jetë shumë e mirë, e treta ata duhet të kenë nevojë për produktin tuaj. Po pastaj mbi të gjitha është kjo historia e cilësisë të videove dhe cilësia e humorit, e atraksionit që ti bën. E asaj që ti quhet afeksioni online, se kemi dhe afeksionin online i cili është pavarësisht afeksionit fizik. Të gjitha këto bëjnë që individë të ndryshëm që nga mosha 15, 14-15 deri në ekstremet e mundshme kanë arritur që të krijojnë llogaritë të tyre që shkojnë në Shqipëri. Kemi mbi disa llogari që janë 1 milion e gjysë ndjekës. 1 milion e gjysë ndjekës.
Nëse marim shifrat e fundit të instatit, 2.8 milion? I bie që e ndjek gjithë Shqipëria, për posa saj, pash disa statistika, për të folur që 24% janë zonja dhe vajza, pjesa tjetër janë... nga femrat. Pjesa tjetër është edhe kjo diskutimi moshës, si që a thash, është ndarja, është fuqia me madhe që vjen në ulësirën perëndimore, që nga Shkodra dhe deri në Vlorë, përfshirë Tiranën, ku është alokuar pjesa me madhe për dorëzve. Gjithashtu mund të them, përveç rengjit, mund të them rengjin e produkteve që sot përdoren në Instagram, janë produktet e shqitjes, sidomos. Një pjesë e madhe tyre janë videot e humorit. E cien ato më shumë. Po, pastaj janë këto reality show-t që cilat ju i dini që tek ne bëjnë efekt shumë të madh. Emisionet humoristike i përmenda, sporti. Sporti ka efekt shumë të madh, sidomos te mosha e djemve 13-18, pastaj ka disa influencer që gjithçka që prekin bëhet art. Po kjo ekonomia jon për cilën flasim për ditë, pse nuk ecën dhe pse nuk klikohet? Tani këtu kemi disa gjëra. Që ne të dalim shumë në ekonominë digjitale duhet që bizneset jenë gati. Bizneset tona, po t'i shikosh në masën më të madhe, nuk reklamojnë në ekonomi digjitale. Unë mund të them një raste ku, pa përmendur se s'duam reklam në emision, është një klinik që bën ndërhyrje estetike, që bëjnë video fantastike në TikTok e në YouTube dhe shikueshmëria atyre është shumë e lartë. Po aty është edhe CEO-a i përfshirë. Po. Ne kemi tradicionalen që duam reklamën në dalje atje, nuk është se jemi intensiv, nuk filmojmë brenda institucionit. Nuk fusim njerëz real që kanë marrë produktin ton. Atë që quhet dëshmitar, testimonial, nuk e kemi akoma gati biznesit. Nuk e mbledhim të dhënat e demografike, nuk i mbledhim dhe i thrasim për një takim. Për shembull, produktin tuaj mund ta shikojnë sot 2000 vet. Ai ke marr gjithta mbrapsht në telefon për të shikuar, për të testuar. Nuk bëjmë survey që shumë e njohur në. S'ka të dhëna konkrete këtu. Ndaj them që ekonomia digjitale shqiptare nuk është se nuk ekziston, po është akoma te fazat e ngritjes së saj mbi bazat e dëshirës personale. Okay, zotin Akon, gjykimin tuaj, ku po bëhet më shumë para, pak në shqiptarët flas, në cilët nga këto platformat, nga këto që janë më popullore? Instagrami është më kryesori. Instagrami është i pari. Pastaj vjen Facebook dhe TikTok. Shqiptarët akoma është një gjenerat e re që po ngrihet, që janë YouTubers, nuk e di a ke dëgjuar këtë. YouTubers që janë gjenerata që nuk shikon televizor. O shikon vetëm YouTube-in, në telefon. Ta shikojnë vetëm YouTube-in në rrjetet sociale, si nga laptopi edhe nga telefoni. Meqenëse e ardhmja mund të jetë drejt kësaj. Drejt kësaj. Jo, mendoj që e ardhmja do jetë drejt një media që nuk do quhet televizion. Por do jetë një media që ti do shikosh atë që ti do. Pra, ti do dalësh në kryet javës, do shikosh gjërat që ti ke qef, do t'i planifikosh në një platform, ajo platforma do t'i mbledhi dhe do t'i shfaqi ty ato gjëra që ti do gjatë aty orareve. Kjo do quhet televizioni on demand, i cili ka filluar të shfaqet shumë tani në Holland, dhe mendoj që për një 5 vjeçar të gjithë ne do kemi televizionin ton, pra nuk do ketë një transmetim televiziv për të gjithë. Po, se cili mund do ta ketë, le të themi, individuale, atë që do ai të shikojë. Çdo media do transmetoj median e vet, domethënë kontentin e vet. Ça do na lini pa punë tani? Jo, do na lër teknologjia pa punë. Unë mendoj që ju do keni kanalet tuaja. Dhe secili nga ju do transmetoj në ato kanale atë gjë që do. Ajo që duket është që ju nuk do transmetoni vetëm për të gjithë. Do mund transmetoni më shumë kontent, po diversifikimi është finalja që do bëj media më shumë para. Sot parat bëhen me diversifikim. Pra këta influencers bëjnë atë content që do klienti. Zotin Ako, çfarë risku kanë bizneset të bësh biznes online? Ka risk më shumë të bësh biznes online apo të kesh biznes fizik? Jo, biznesi fizik është më i rrezikuar, biznesi online nuk është aq i rrezikuar, pse ti mund ta multiplikosh shpejt. Domethënë nëse ti humbet domi, ajo që ndodh është kur ta vjedhin. Kur ta hakerojnë, ai është problemi i madh. Po sulmet pastaj. Po sulmet pastaj në historinë kibernetike. Domethënë, sot nëse një influencer i marrin userat, ata e kanë fikur, e kanë lënë pa punë. Që ti zërsi i dështoj biznesi. I bëra biznesi. Kurse ti pjesën tjetër që ke 15 vjet që shet në një dyqan në një rrugë tradicionale në Tiranë, ti e di që klienti jo do vi mbas X kohësh. Diskutimi është që kthimin e biznesit digital ti mund ta bësh nëse je i mbrojtur nga ana kibernetike. Pra, biznesi... Nuk e kemi këtë siguri absolute, akoma. Por, kanë filluar për shumë disa masa, si që keni vënë edhe ju, janë vënja e shenjës blu në account. Po.
Edhe unë e kam vendosur, është një kërkesë për cilën ti identifikohesh me ID-n tënde personale. Është futur Shqipëria te kjo listë dhe Meta, Facebook, Instagrami e ka vendosur që njerëzit më kryesor që e paguajnë këtë llogari me një shifër jo shumë të lartë mujore, duhet ta verifikojnë dhe të jenë të garantuar që këta janë njerëzit që e përdorin. Pastaj që ta vjedhësh atë account, ti mund ta raportosh dhe të kthehet shpejt kur është blu, me tik blu. E kuptoj. Abuzimi pastaj raportimet, përdorimi i imazheve, është mashtrimi, manipulimi, dalja e njerëzve. Janë të pafundme dhe rreziku është i lartë. Para pak ditësh kishte dal një djalë, nuk e mora vesh se si, pretendonte që ishte një nga spikrat më të njohur televizioneve shqiptare, që të më takoni mua, thoshte dohet 4500 euro. Disa njerëz e kishin bër, ishte arritur nëpërmjet manipulimit, thoshte që unë jam asistenti i tij, më kishte bër disa shifra. Ka çdo ditë po shikoj gjëra që si mendoja se mund të ndodhin. Edhe sa mund të dëgjojmë të tilla? Do ketë të tilla pafund, sepse ka nevojë të mendja njerëzore. Kjo vënia në Shina duhet se s'bën, sepse tani kemi një rrezik tjetër që nëse thamë që është inteligjenca artificiale, e cila do modifikoj në çdo moment daljen e gjërave të cilat nuk i ka menduar mendja njerëzore, por i kthen një mendje që është 100 milion herë më e madhe që janë kompjuterat mbrapa inteligjencë artificiale. Do t'i them që më bëj një intervistë tash me zonjën Lajthia dhe do më bëj një kolegen tënde virtuale, e cila do më bëj ca pyetje që do duket njësoj, vetëm nëse ne do t'i themi jo për realitetin shqiptar, po asaj mund të shtohet për Azerbajxhanin. Do më bëj të njëjtat pyetje më për Azerbajxhanin. Në, po ta them këtë gjë, po të kemi një account pro, në davaj 2-3 orësh mund të bëjmë fake një emision komplet si kur e kemi bërë në Azerbajxhan. Zotinako, me që se dollëm këtu në këtë temë, kush janë këto profesionet, po themi që po shkojnë drejt mbylljes, pikërisht se po i zëvëndëson teknologjia? Po. Në paktën flasim këtu për realitetin tonë. Ka një luftë shumë të madhe sot në botë, sidomos në botën e zhvilluar, për mbylljen e një pjese të madhe profesioneve dhe lindjen e këtyre që quhen profesionet digjitale të ardhmes. Kjo është një listë e madhe, kini parasysh në 3 vjetët e fundit forumit Davosit, po bëhet një luftë midis shteteve se kush do bëj upskilling edhe reskilling të gjeneratave të tyre të reja, sidomos moshave 40+. Sepse çfarë po ndodh është që 30 apo mbahet ende se mund të mësoj kurset e reja teknologjike dhe mund të futet. Mund të përshtatet me teknologjinë. 40 apo e ndjen të vështirë që të futet e kjo bota, nuk flasim më të shikosh telefonin. Po flasim që të jetosh me botë digjitale, remote work. Ne sot kemi njerëz të cilët për shembull kanë shkruar content me dorë për një kohë shumë të gjatë. Këta nuk do shkruajnë me content. Këta e shkruan ChatGPT-ja në një mënyrë më të mirë se sa mendja njerëzore. Po bilancet e bizneseve, për shembull. Edhe ato do të bëjnë softuerët. Domethënë do mbyllet, le të themi, në aspektin ekonomik, profesioni kontabilistit. Në aspektin ekonomik, ekonomistët e mirëfillt, jo strategjistët ekonomik, ata do vazhdojnë të jetojnë. Ekonomistët e mirëfillt që mbajnë bilance, ekonomistët që kryejnë disa veprime ekonomike të nivelit bazik, ekonomistët që të shikojnë e ke bërë mirë ose jo një veprim, për një periudhë 5 vjeçare do zhvendësohen nga softuerët inteligjent, të cilët nuk do kenë më nevojë të marrin të dhëna, por vetëm edhe faturat do bëhen tani të nga momenti kur ai djali të jep kafen, edhe deri te momenti kur del te softi kompanisë tënde, s'do ketë më asnjëri në mes. Pra kjo pjesë e zhvillimit, sidomos e mirëmbajtjes së aspekteve të llogarive ekonomike, unë besoj që këtë pjesë e ketë zvendosur. Profesionet e tjera që mendoj se do jenë vështirësi, do jenë shumë shpejt të njerëzit që prodhojnë informacione mbi mjekësinë. Jo mjekët vetë që ndërhyjnë ke pacienti, sepse ajo për një periudhë mendoj do jetë. Po mjekësia vetë do zhvendësohet shumë nga njohuritë e mjekësisë, do kthehen tashi në digjitale, ata do kenë tabletë doktorët, në cilën mbasi bëjnë një fotografi mbi plagën. Historiku është që softueri do të tregojë që mund të ketë 80 ose 90% shanse që kjo plaga të jetë kjo smundje. Pra do evidentoj direkt, direkt problemin. Mund të kemi shanse që të shikojmë për shembull ta çuna që bëjnë studiot e muzikës, edhe këta i shikojnë rrezik. Këtë pjesë do ta kthejnë softueret gati, kompozimi do vazhdoi, po pjesa e aranxhimit, si thon kjo bërja muzikale, do bëhet komplet me software. Ndërkohë që kemi ca gjëra të tjera, për shembull kontrolli i këtyre robotëve. Robotët do punojnë mbi njëri tjetrin. Që të kontrollojnë robotët, deri tani mendja ka qenë që një njeri kontrollon të një robot, një njeri kontrollon të një robot.
po shkojmë që një robot do kontrolloj dy robot. Kush e ka të drejtën? Në fund fare do dalim të dilema, po sikur ky robot i kontrollues ta marrë në dorë dhe të na thotë ne se jam unë këtu. Kjo është ajo që quhet dilema e madhe inteligjencë artificiale. Do jemi ne në fund apo ata? Gjëra të çuditshme na presin përpara. Jo të frikshme. Do them edhe një gjë dhe e mbylla. Ne kemi sot profesione në Shtetet e Bashkuara që janë drejtues të droneve. Dhe ata janë një dilemë të madhe kur qellohet me një objektiv dhe gabimi është X. E kishte droni apo dorat i zotërisë si Shkerpi? Deri këtu. Unë falenderoj shumë. Falenderoj që ndave me mua këto opinione, fakt se janë shumë interesante për botën në cilën jetojmë. Të nderuar miq, ne kemi shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e dytë të flasim për të njëjtën temë.